nderuar të pranishëm, kërkoj që së bashku në emër të Zotit të lutem për ekipin tonë që do të shërbejë jashtë vendit. Me emrin e Zotit gjithëmshirshmit, mëshirëplotit, o Zot, dhuroj dinitet, kurajë dhe guxim në mënyrë që të jetojnë dashëm në shërbim të vendit. O Zot, dhuroj besim të fortë dhe të sinqert, dhuroj jetë të gjatë të mbushur me shëndet dhe kënaqësi. Të lutëm, o Zot, shtoj ato shërim pra dhejmë tonë të shenjtë. O Zot, ruaju dhe kujdesu për miqtë tanë që bashkarisht po punojnë për sigurinë dhe stabilitetin e vendeve tjera. O Zot, dihmona të bëjmë moshtinë e Kosovës të ditër dhe të guxishme, mundësona që aty ku shkel këmbë e ushtarit tonë të jetë vend i sigurt dhe i qetë. Të lutëm, o i madhi Zot, forcona vullnetin tonë, harmoninë fetare dhe kombëtare. O Zot, na dhuro paqë për ne, për familjet tona dhe paqë për gjithë botën e mbarë. Amin.